Përblerje banesash, financim konsumi apo dhe investime e likuiditet, kërkesa për kredi si nga individët por dhe bizneset në tremujorin e parë u rrit ndjeshëm, ndonse me tregues në rritje. Raporti tremujor i Bankës së Shqipërisë publikoi një rënje të miratimit të kredive për shkak të mos përmbushjes së kushteve. 2024 na ka treguar një rritje shumë të fortë të kredidhënies, e cila të kujton vitin 2008 në Shqipëri, ku më pas të 2009 dhe 2010 u shoqërua me masa të tjera shtrënguese, kur bankat vërtet dhanë shumë kredi, por filluan të kërkonin shlyerjen e tyre të shpejt, duke mos bërë më rinovime të overdrafteve, apo duke kërkuar shlyerjen pas zgjatur më afatet për rifinancim të borxhit. Janë historiku i kredive, të ardhurat apo dhe pasqyrat financiare të bizneseve që kanë ndikuar në refuzimet, ndonse banka ndjen rrezikun, ato vijuan të shprehin tolerancë të ulë kundrejt tij, thuhet në raport. Banka e Shqipërisë parashikon një lehtësim të kredisë për blerjen e banesave dhe shtrëngim të kredisë konsumatore, ndonse Fondi Monetar Ndërkombëtar i ka bërë thirrje Shqipërisë të marrë masa. Urojmë të mos kemi një krizë në pasuritë e paluajtshme, sepse nëse do të nisi kriza e pasuritë e paluajtshme, atëherë ekspozimi do të jetë jo vetëm i individit, por edhe i bankave, të cilat kanë marrë kolaterale kryesisht këto objekte të financuara me kredi. Dhe më pas do të kemi situatën e mos mbulimit me kolaterale të kredive të dhëna, ku bankat përsi do të kërkojnë atyre që kanë kredituar të mbulojnë, apo të heqin dorë nga prona dhe përsëri ndoshta të ngelen me borxhe të pashlyera. Në total, kredia për ekonomin ka arritur në vlerën e 8.4 miliardë eurove. Në tremujorin e 2 të vitit 2025, bankat presin që kërkesa për kredi të jetë e lartë, si për financimin e konsumit, ashtu dhe për blerjen e banesave.